Përshëndetje miq të dashur të DTV-s, jemi në sheshin e Prishtinës, ku do i pyesim qytetarët se çfarë do thotë fjala nën për ju. Shkojmë marrim mendimet e tyre bashkë. Çfarë do thotë fjala nën për ty? Fjalë më të madhe nuk ka. Se sa nën. Lumra e se ka, în keș pe ata që nuk e ka. Sepse ajo është mbështetje e së cilit njeri. Prej feminis e deri sa tjetë gjallë. Po edhe ma se tjetë gjallë e vinë mend fjallë të sajnë, po naturisht edhe ba vajtë, se vajtë edhe për baj vajtë, një për nona është nuk. Dhe nona nuk ka të avancim. Falemderi shumë. Çfarë do të thotë fjalla non për ty? E, fjalla non është shumë e madhe. Për mu është shpirti tem. Çfarë do të thotë fjalla non për ty? Non, unë jem rritë pa non, vëllai, që 44 vitim ka dek non, a vishë non është e shtrejt. Ska fjallë ma e mirë se non, me thonë. Faleminderit shumë. Më ndërqushi, kalushi mirë. Çfarë do të thotë fjalla non për ty? Fjalla non nuk muj me përshkrua, nuk muj me jadon atë funën, atë kuptimin. Fjolla me doshur që egzistën dy jontë është non. Qëfar do thëtë fjolla non për ty? Fjolla non është sotia, asë nuk më shkru, ta. Nuk ka dhe kënona që pasë më të vjetë, a le kur hina për shpisë, më shko me në me thirë, se gjithë mund e këmë thirë në më. Përshë, që nona o non, është që shka me mira më bëtë. Qëfar do thot fjolla non për ty? Fjolla non është e papërshkrushme. Unë e sada dhe në këtë mosh që e kam, gjithmonë në mungë nona, sepse nuk e kam nona në jetë. është një vërtet e jetës njeri u kur është i pa disponum, kur është edhe i smur, fjolla në partat of none, që do thot nona është gjithë qka. Faleminderit shumë për ju. Qëfar do thëtë fjolla non për ty? Non? O, fjolla e madhe. E madhe. Së këmë fjollë. Je fjallë një fjollë? Për non, nuk të rëj kur. Faleminderit shumë. Qëfar do me thonë fjolla non për ty? Ah, fjolla non është fjolla në veshajtë. Që gjdo herë e një njeri. Edhe pëse për shumë më ka dhekë nona ka 5 vite. Prapë se prapë, aje e gjithon gjithë mund. Faleminderit shumë për ju. Dhe juve. Qëfar do thot fjolla non për ty? Emra non është me e mira. Emra non është shëndetje jënë. Faleminderit shumë. Qëfar do me thonë fjolla non për ty? Gjithë shka. Faleminderit shumë. Nuk dim me vlerësu aqë sa ka kuptima jo. Qëfar do me thonë fjolla non për ty? Fjolla non është fjolle shendë. Gjithë. Aja do me thonë në ka rritë, në ka edukurë. Në me thonë, nuk ka fjallë me përshkruë, sa e madhërishme është kjo emër. Qëfar dë thëtë fjallë anon për ty? A, fjallë anon është shumë më rëndësitë, po fjallë me ambil se anon s'ka, po tash nëse anon është që të në gjithë mundë, se ka vdekë, kështë të qitë, po ajo është e pazavënsushme. Qëfar dë thëtë fjallë anon për ty? Gjithë shka. Fjolla e fundit është non. Qëfar do thot fjolla non për ty? Non për mu, non është të shajtë. Non kër kur zbohet. Aj që nuk e dorë nonën e vetë, ajo është kriminal për mu. Qëfar do thot fjolla non për ty? Nën, gjithë shka. Non është gjithë shka. Non është dashuria. Non është e pakrasushme, non është.